Asnjëringa këtë aeroplan nuk u lejua për fluturim. Nisjet e uljet u bënd pa mundura në aeroportin e Hamburgut, i cili u rrethua nga policia, me që prenda hyri me forcë një burr, i cili me automjetin e ti, mbrëmjen e së shtunës, theu portat e sigurisë. Ka deklarata se në fillim ka qëlluar me armë zjarri në ajër. Në këtë drejtim, duhet të supozojmë se autori është i armatosur. Kapja ti u arrit të djelen tek pas 18 orëve të mbajtjes peng të vajzës e ti 4 vjeqare, me cilën u parkua në një avion të Turkish Airlines. Mediat gjermane raportuan se bëhet fjalë për një 35 vjeçar që me forcë mori fëmijën nga ëma pas një betaje gjyqësore për kujdestarin. Personi u ve dorëzua tek autoritetet pasi foli për orë të tëra me një psikolog. Ky arriti ta binë që të lirojë edhe vogëlushën pa e lënduar. Autoritetet e rendit në Hamburg deklaruan se burri nuk ishte dakord disa vendime të marra nga autoritetet në lidhje me rregullimin e kujdestarisë dhe donte të udhëtonte në Turqi me fëmijën. Mediat vendase raportuan se gjithë biseda me burrin u zhvillua në turqisht përmes një përkthyesi, por ende është e paqartë se cila është lidhja e tij me vendin. Megjithatë, sipas policisë, gruaja e tij kishte kontaktuar edhe më parë organet e rendit për rrëmbim të fëmijëve nga babai i tyre.